është ndarë nga jeta sot në orët e para të mëngjesit, artisti i popullit Pandi Raidhi. Pas një sëmundje të rënë në moshën 77 vjeçare, aktori i shquar i 200 roleve në teatr dhe 36 në filma, është ndarë nga të afërmit, miqtë dhe dashamirësit e skenës dhe ekranit shqiptar. Për vite me radhë Raidhi ka punuar në teatrin profesionist të Korçës dhe në kinostudio. Në vitin 1969, ai është nderuar me titullin artisti merituar për të vlerësuar më pas në vitin 75 si artisti popullit. Pandi Raidhi ka realizuar një mori personazhesh mjaft të dashur për publikun shqiptar, si tek filmat Beni ecën vet, Yjet e netëve të gjata, Zonja nga qyteti, Toke për gjakur, Këneta, Nëntori i dytë, Përballimi, Krevati perandorit, Liria vdekje e të tjerë. Po do trini ca? E dorim, ca dorim. Grau. Misafirën te ku shumë? Oh, u dashkë mua bezo trote. Nuk ta zëm derën, jo, mos ki frikë. Erdhëm për të marrë fishek. Po si se doli radha trish një natë kur më ne kapeta? Po nuk e kemi mirë kështu. Dorim, po jo të gjithë. Doqet më smart, çosh. Ka thollja ime ka vend për të gjithë. Prej sëmundjes së rënd, Raidhi nuk mundi të udhëtojë në fillim të këtij muaji për të marrë pjesë në Kongresin e 26 të artistëve të votës në Lisbon të Portugalisë. Ndërsa Instituti Amerikan i Biografive ka përfshirë Pandi Raidhin në botimin e 9 për artin me motivacionin për kontribut të shquar. Ndërsa po ky institut për punë klasike reale në art ka parashikuar t'i japë artistëve të shquar shqiptar nëse do arrijë të paguajnë 5000 dollar, bustin e art dhe medaljen ku do të jetë i zgjendur emri i Raidhit. Ndërsa botimi i qendrës së biografive në Cambridge të Anglisë në janarin e vitit 2000 do ta shpallë atë ndër 500 artistët e mijëvjeçarit të ri.